Слоуфуд во своето делување ги поддржува малите семејни и занаетчиски производства на храна, кои се чувари на локалниот биодиверзитет, на локалните гастрономски традиции и промовираат одржливи практики во однос на заштитата на животната средина. Slow Foodi, si lëvizje është pro ushqimit të mirë, të pastër dhe të drejtë. I mirë dhe i pastër sepse duhet jetë i mirë në shije, i pastër duhet jetë i pastër sepse nuk ndot kur prodhohet, duhet mos jetë prodhim intensiv, por artizanal. I drejtë do të thotë që ti ta blesh me çmim të drejtë këto fermerë, të fitosh çfarë është të drejtë ti, edhe ta shesësh me çmim të drejtë. Dëshira me madhe është për mua si një vajzë nga fshati që tua transmetoj atë të rinjve të sotëm, sepse duke parë në qytete që të gjithë të rinjt sulen në fast food, nuk më pëlqen as pak që ta lënë minjan slow foodi, ushqimin e ngadalt. Duke filluar nga fëmijët e mi, që atyre ua transmetoj çdo ditë, duke ju thënë që nuk duhet të konsumojnë shumë ushqim të fast foodit, duhet të konsumojnë më shumë ushqimet që gatuajmë në shtëpi, që gatuajnë mamat tona ose mamat e fëmijëve. Proizvod, luke i region. Ako ovaj triangulnik funkcionira, imаме proizvod, znači koji što go создават луѓе, користејќи стари техники, традиционална опрема, вештини кои што се пренесуваат од генерација на генерација и регион кој што го има својот теруар, а тоа значи дека има одредена клима, одредена почва, одредени сончеви денови, технички методи кои што се пренесували со генерација, значи од една генерација на друга генерација, и сето тоа значи дека овој триаголник треба да се почитува и ја дава таа култура на традицијата, односно оно што значи почитување на локалниот идентитет. Slow Food гради локални синџири за дистрибуција на храната, кратки, каде што се остварува директна комуникација меѓу производителот и конзументот. Најчисти посредници се локалните ресторани, локалните готвачи, кои ја раскажуваат приказната на локалните производи и нивните производители. Atëherë, unë jam prezentuar me konceptin slow food në Itali. Kur u ktheva, kjo ka qenë ëndra ime që të hapi një agroturizëm ku të kthehen në fshijet e fëmijërisë se si janë rritur njerëzit nga nanat tona. Fillum të hapim në fshat, normalisht. Këtu ishin shumë familje të varfra që bëshnin në përshpi djathin, bëshnin në përshpi gjërët, edhe në fillimet e mia kështu kemi fillu, do më thënë, duke gërmu shtëpi mas shtëpijet se çfarë bëj, duke kërku receta nga ato, duke marrë produktet nga ato, edhe jo vetëm këtu, por kam shëtit shumë edhe në malet e Shqipërisë, sepse isha në kërkim të identitetit që akoma nuk po gjeja. Kemi vuajtur shumë derisa kam arrit me gjetë element identitetit, unë kam shku deri tek arbëreshët në Itali, për të gjetë traditat tona të lashta. Disprimi im i madh për të arrit me shku ke lënda e parë për smarit, na detyroi që të hapnim një laborator tonin, ku të propononim një djath që nuk ishte industrial, po të ishte artizanal dhe të kishte identitet të zonës time, duke e bon fuqia drurit. Njëjta gjë ishte me bë pastërmat, me bë fermentimet, reçelat, kompostot, gjithë të frymëzime që ishin kujtimet vogla fëmijërisë time.